Spektakli dhe golat nuk kanë munguar në takimin miqësor të luajtur në stadiumin Qemal Stafa mes flamurtarit të Vlorës dhe ekipit spanjoll të Sevillas, që përfundoi me rezultatin 1-2 për miqt dhe që keni patur mundësi ta ndiqni drejt për drejt dhe ekskluzivisht në ekranin Vision Plus. Në këtë ndeshje të sponsorizuar nga pije energjike Miami Beach, pjesa e parë përfundoi në barazimin 1-1. Vendasit e flamurtarit nisën gjithçka shpejt dhe në minutën e 9 të ndeshjes, Muzaka ka dërguar në rjet një arkim të sulmuesit Pepa, duke ngritur në fes Qemal Stafën. Avantazhi flamurtarit ka zgjatur vetëm 8 minuta. Bomber i Sevillas Negredo realizon nga goditja e 11 metrit, duke barazuar shifrat. Ndërkohë në 45 minutat e dyta emocionet dhe golat nuk kanë munguar. Vetëm 5 minuta lojë dhe ekipi spanjoll dyfishon shifrat, ka qenë Manu del Moral që ka dërguar topin në rjet për ekipin mik. Ndeshja flamurtari Sevilla, të cilën e keni ndjekur në Vision Plus, u zhvillua në kuadër të festimeve dhe 100 vjetorit të pavarësisë.